Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kreu i Kuvendit Ilir Meta është prerë optimiste në vjeshtë Komisioni Europian do të rekomandoj hapjen e negociatave për antarësimin në Bashkimin Europian. Kryeparlamentari ka thënë se vendimi pozitiv i Komisionit Europian është i mundur nga miratimi i reformës në drejtësi. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kreu i Kuvendit Ilir Meta është shprehur optimist se në vjeshtë Komisioni Europian do të rekomandojë hapjen e negociatave për antarësimin në Bashkimin Europian, duke folur në një seri institutesh publike në Washington. Kryeparlamentari tha se vendimi pozitiv i Komisionit Europian është i mundur për miratimin e reformës në drejtësi, një reformë e vështirë e cila më së pari prek sistemin. Ai ka thënë: "Për momentin jemi të fokusuar në reformën në drejtësi, pra dhe parlamenti ashtu si edhe unë vetë jemi të fokusuar në këtë proces. Njëkohësisht, edhe fokusi i SHOBA-ve dhe Bashkimit Evropian është përqendruar në miratimin e kësaj reforme, që është e një rëndësie madhore. Së pari për të rritur standardet e studimit të ligjit në vend dhe në drejtim të forcimit të ligjit, për të përmirësuar në mënyrë të ndjeshme luftën ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe për të përmirësuar akoma më tepër klimën për investitorët", ka thënë Zoti Meta. Së dyti, ne synojmë hapjen e negociatave për të antarësuar në Bashkimin Evropian, dhe reforma në drejtësi është një kusht i qartë për këtë hap. Jam i sigurt se nga vjeshta ne do të kemi një rekomandim pozitiv në Komisionin Evropian për hapjen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, që do të jetë një rrugë e gjatë gjithsesi. Ne ndjejmë dhe ne jemi të bindur që kemi nevojë për të bërë një përmirësim spektakolar dhe kjo është arsyeja që ne po reformojmë në themel sistemin tonë të drejtësisë. Ne po e riorganizojmë sepse ne së pari do të ndryshojmë vetë sistemin dhe kjo është një reformë shumë drastike. Ne do ta bëjmë atë sepse jemi të ndërgjegjshëm dhe kemi nevojë për një ndryshim rrënjësor. E filluam nga sistemi i drejtësisë përmes procesit të vlerësimit dhe do të pastrojmë sistemin. Por kreu i Kuvendit nuk u kufizua vetëm tek reforma në sistemin e drejtësisë, duke numëruar edhe dy sektorë të tjerë, turizmin dhe bujqësinë si fusha në të cilat qeverisja duhet të punojë më shumë. Meta gjatë bashkëbisedimit me auditorin ka thënë se Shqipëria përfaqëson një ekonomi e cila po rritet dhe ka potenciale të mëdha që nuk janë shfrytzuar akoma. Kështu që ne jemi akoma në fillim të shfrytëzimit të këtyre potencialeve. Mendojmë se për të ardhmen ne mund të bëjmë më shumë në zhvillim të turizmit se sa është bërë deri më tani, sepse kemi potenciale në këtë drejtim. Gjithashtu në të njëjtën kohë mund të rrisim zhvillimin e shumë vendeve se sa deri më tani. Ne mund të bëjmë më mirë për thithjen e investitorëve dhe lidhjet e tregtisë midis lindjes dhe perëndimit. Ne nuk kemi shfrytzuar ende këtë potencial, por dhe bujqësia është një sektor mjaft i rëndësishëm në të ardhmen për zhvillimin e vendit. Kryetari i Kuvendit Meta rikonfirmoi rëndësinë e madhe që SHBA ka në të gjitha proceset e mësipërme dhe vlerësoi bashkëpunimin e ngushtë me së dy vendeve në luftën kundër terrorizmit, veçanërisht ndërsa elementë radikalizuar mundohen të infiltrohen duke cënuar paqen dhe sigurinë në rajon.